vetit kuruese të çajit me bishtat e qershive, sëmundjet që lufton. Qershia, fruti i qershorit dhe i verës, e pasur me vlera ushqyese duke nisur që nga bishtat dhe deri tek lëkura. Ky fruti kuq përmban vitamina të shumta, është e pasur në fibra, flavonoid dhe antioksidant që mbrojnë trupin nga radikalet e lira. Ndonse në të shumtën e rasteve prej qershive, ham vetëm tulin e lëngshëm dhe të shishëm, nuk do të thotë që bishtat duhet të hedhim në koshin e mbeturinave. Nëse më parë, ju kemi thënë që kiwi mund të hahet me lëkurë, lëkura e bananës mund të përdoret për bukurinë e lëkurës tonë, sot do të ndaj me ju çajin që përgatitet me bishtat e qershive dhe që kuron sëmundjet e traktit urinar dhe jo vetëm. Bishtat e qershive kanë veti diuretike dhe çaj përgatitur me këtë të fundit paralëndalon krimin e gurve apo të kristaleve në veshka. Ajo që duhet të bëni është vetëm t'i ruani bishtat e qershive dhe t'i vloni në një tenxhere ku keni hedhur një gotë me ujë. Këtë çaj mund t'a pini edhe të ftohtë 2-3 herë gjatë ditës për aq kohë sa të ndiheni më mirë.